Yo, what's up, Noli? Brave! Ej, tiki, vaj! Kam më pëllojna, më në qitë Ivin, që të pinë Ivin, protokollet e koka. Edhe në qëtë dybe... Në dytë kena me pinë njëtë në kohë, ba. Njëtë në kohë. Po kena me pinë në sytë, kam më bët me ditë në cëla o konë. Ka dojtë që vëtë në metro. Hajde për vëjste. Fjete. Po për vëjtë është ato? Vëjtë. Kush më pas ka trash zoni. Sa qova për gjumit. Nolli në konë qëtë në gjumë. Digi për qëtë në gjumë. Orë është 8:30. Edhe... Duhet më që për arsyës të denë 10 është në gjesi. E përshë ta këmë grej orën e 8:30. Te isë të i qekë ta më këfjellë. Se zosh që po qohën që është gullaj. Duhet më shku më hongë në mëngjes. E më zbëngunë në më mëranë menë mu qu për mi qu këta. Ti ishin qu që. Ane të ishin qu mas njësër. Ane të ishin qu mas njësër. Kështë që njëz sa filloj kjo dit që jemi të nëshë. Djema, apo veni ma shpejt ju me lift. A unë me... Ko? A me provovan? A, e qëllë, si të mshelë të tjera? Jo, si të mshelë të tjera. Qështë si të mshelë? Do më tonë, si të po, unë e më kom jo atë. Po ti, shdoj pa tjera të gjendë, dhe të të mërgjipi. Po, veç, do më tonë për lotë, e zë mshelë të tjera. Oke, do më po fara. Fara. Ka dhe këtu. Këtë mshelë, frek, që tjerë? Nije, vaqë. A, e të nëzë Sono spetto come un... Mriva. Per voi se ci sei un mriva a vita. Dolla. Se guardi un mriva a vita. Onde è l'ingese? L'ingese? L'ingese, interesse. Ciao, buona di mia. A fletë të djema qika që rëni. Njemi që sot pahat më bon. Për ndetë Arizonë që jemi që zëshim që u korë. Dhe jemi dongur është më shpëshënë. O ka hanë salat, o ka hanë bari. O është që ku një që ja ullë dhe po së dhote. Që e me të këna që që. A jeni gati për plazh? Sa të lëtë, ku është më atmosfera, dhjem, a ku është... Atmosfera është në përdojës, ma. Në përdojës, ma. Tash, jemë ka jam syna KSAMILIT. Sa, ku më taj? Sa, tha e kërën lërgë në KSAMILIT? 30 km. Dhe kanë 30 km, 21 minuta. Bollë po përtej me këra. Me klipe, a do me që marrë me? Njo, jo, po, për dikima, po më përgjësi. A të jetë se më në përdi atje? Jetë. Jetë në gjitha. Njerës nga të rathaj në olli. Po do shku njerës me përqyë qëtë pjesë plazhës. Parësyës se... Do më thonë tje petin e rastin që shukon.
shukon plazha kiche, ti ki talaso i mulja. E thesha ka do me shku me këqyr, a ven imi ishte me parku se erdhëm në Ksamil. Edhe po do me këqyr që është, opa, që është plazha mirë, është do më thonë me zalë, është që për ne me javlen me munar, që së shdojtë në qyra venit tjetër? Pse o ka të zërë me gjithë njëri plazh, normal, mulja. Si njëri nuk kom pa. Po më këqyr. Ha? Privat krejt. Po dhe shumë private këto pas ka. Da i shko në Velipoj. Knaqesh. Njerëz, erdhëm. E muëm që qatër, e muëm që të venë. Jena hi nuj një gjysore, jena ladaj. Një gjysore, valla. Kena që jena kena pas nevoj kundër për gjeshit. Faleminderit për këti veni. Për kësaj dhuratit që në gajtë zotit. E ta shumë ka do nëjme që me në të shëshën, mësë shtup qashtu, mësë shtup qashtu. Ani, a ta luen që qanë pra? Për të nëzeta e... Për të abëm ishtë në shikë. Po, për të të shpëgamë për kësa. Po! Po! Sa i gjonë një nëllë. Ja, plazhi që në, no? Pa. Oaaaaa! Kena, s'pam t'i shka me pi dhe shime të në që dhe pak. A shtim ku s'purën ma shumë pa frimë? Ama nuk kam me po hile. Pa jo, pa hile, t'amën t'arë, kam një avë. I dhe pak ma shtu, a mu s'ma t'in kom pak ma? Një. Pa i vore. Pre. Një. Dë. Tre. Kushtë ajtë të bashkë? Si. Tu me a? Si, dalë, mas me. A njështë po këtë që me po vidjë që shqina po dokë. Njerëz! A pra, a kam i të pa mu? Njerëz, vështë takë shqyrëm gjërimin. Edhe... Bashkë në apet. Ja, ja, që, që. Pone mirë, jam? Oke, pa një shkuj me round 2. Ade. Një, dë, tre. U i për herë dytë, e kom një që u dalë. Me kasë të ko bo me dorë që shtu për me minutit që jëmë dalë. Me kasë të ko bo, e kom që u dorën tik. E ka që u dorën, e kom bo për me minutit që e kom që u kërë. Ti je me frimë full. A lidhen? Edo, hajdo mu i tamen, hajde shqim ka mjenë, njerëz vë shak shqim ka mjenë. Okej njerëz, që kini se qa ka ndodhë një të regu. Për momentin, jena qëtu, ratë, të pëshu. Tiki ka flejt.
Kam argju me Noli qëtë, ku që i dhe? Arnoltv. Malet, ndishka. Të një dhe Malet që kine pone. Edhe me Noli në kena një san që kogja po kam po kem qef me nejt nuj. Të e për. Fërt, ndishka kena të si. Baba. Edhe qash po këshirën që atë me me bo, së qohet edhe baktik e spëngucim. Me hi edhe Himulja, që shtu ora sa është Noli? 2, ora 2, sot do ka shumë pak më shpejt, sa gjë. Ok, njerëz. Më rretëm në mal. Do me thonë erdhën në mal, thamë me këshu që a ka në mal, hajgare. Që e ku a plazha? Pisa interesant me këshu në meta me me e që i në mal. Mal, bashkë. Edhe, ju ka lëna pak kjerën se me qëtë bishi në ardhë. Ndonë që kjo bishi ka kërra. A do më javë kalëzu një sanë shumë qartë që ka e pashë në tashë më shku në sytë. Qërë dhe qenë i pas ka hotel. Dog hotel. Kështë që, jenë la ka përgaditëm pak ku dëna me shku me qërë dhe ma ka qendra. Me qëtë një market malë, se sa në market që s'njën ka gjëna marketet më dhoja. Edhe si më ka tona me gjëru edhe video tjera se njëse këna me munis për Kosovë, po dona munis ma jetë që me shku dhe të një syri i kush? Syri i kuj? Syri i kalter. Të syri i kalter, nuk i në kohën kur. E i kona herdi? Po i në kohën, shumë vani kukur. Ti t'i ki? Me shku të syri i kalter dhe aty kine me pas vlog. Kështu që po këqyri me e qëfar sajnë punja me gjithë për video tjua. Po kam qef mja për së rritë. Që këtë dost, duhet mi bo 10k. U gjithë që është më mërinë 10k. Qaj dost është në 10k, po duhet më mërinë 20k. Yes, ta ma shpej! Bënë një follow si në kabinë dhe gjithë sport. Bënë në kanal të Nolit, nërë video tina, jetë një ideja se shfar video Nolit me bo atje vetën. Për shambull, testoje që to, bënë që to, bleje që to, pa marë parasysh. I shkuni në për komente në video që asë jetë kërë, shkuni në komente. Shkuni komente, tani në komi po që ta challenge që të në jo. Instagram ti, no? Arnoltv. Qa do, ideja që i pëlqej Nolit, Nolin në video tina ka me përmen emrin kusha ka e vëdjen. Kusha ka e vëdjen, shumë e vëdjen. Që që më thërën e pashku me abu subscribe. Që që këqyrim që apo blejmë tjetër dhe vazhdojna ma vonë. Njerës, që kjo është darka me lojt në ndryshme të nëshqiv, në likop për shpageta. Shpageta me mishkullet. Salat, long shege, të të jemja. Nuk o ven, jo. Jemja. Nuk o ven, jo, për. Long shege. Që për të... Edhe, Noli, falënderit për të ditë e për këtë natë e për tana. Ju bof një djema edhe... Për të mira. Edhe ty. E të mbojmë dorë? Pala, zëmë për parë kërku një të qka para juve për me të kaj. Me bo pak relax, edhe këna bo do video të forta. Pra, video është që i kena dy tarsa edhe një jega majsa. Pra, është alkohol. Edhe. A bine bolin? E pijin? A pijin? Kështu ku të teket e pijin? Ka shtu lume, ka një joshpe, jo është më thonë që po, më shushtë një... Nuk e përdurim, të në momente, momente me në neja ndoshme. Por sa më shesho neja dhe e përdurim. Në dhe atik, i në gjendje skandaluze. Qërë bëshë skandal? Ky son të s'ka me flet? Për të letë më sliver të apë e fokusër. A ju kanë gjutë të qelë, daja? Ma, ma, të qenë të reka. Jethët. Ma, kanë kapi edhe stafi. Njerës, u bo, daj i skush. Sve të rem. Ok, njerës, kem qytet me këta edhe nuk patë fort diqka sonde se u nisim vonë që patë me gjurë edhe për tikin. Po që ashtë në kam përgatisim edhe një video me Nolin për kanal të emi. Kujna ka bëna një challenge me qkas për ju kalzojmë. E shini kur delo se e kini po, nuk e ditar kone qasma përbora. Po, edhe para se më vazhdu me vlogin, po du me ju tregu dhe qka. Qita ka puqa, si kë. Si kë. Si edhe shumë ka puqa tjerë që i kini qëtu, i kompi merchandise.
Merchandise, jo veç kapuçat e ndryshme, po dhe krejt majica që e kini po gjatë, krejt vlogav jën prej merchandise. Mos arroni me shku mja bo follow, prusinja e sansiko, ko e gjatë mira, edhe munimi personalizu që është doni ju, me qëfar logo doni, me qëfar shkrimi doni, me qëfar ngjyrë doni, ajo ka mja o bo. Edhe kur të shkuni munimi për të falapi me jesë, kini me zbritja. Kështu që vazhdojna me vlogin.